Përshëndetje miqë, jemi live në Balkan Update në APS News, unë jam Linda Karadaku. Lajmi që vazhdon të jetë edhe kryefjalë ndoshta që nga fundjava është pikërisht ai që ka të bëj me refuzimin e partisë më të madhe të serbëve në Kosovë, listës serbe, për të marrë pjesë në një lloj referendumi, votim që do të bëhet për shkarkimin e kryetarëve shqiptar. Në fakt, ajo që ka thënë lista serbe, siç edhe dëgjuat në headline-et apo lajmet tona kryesore, është se akuzon kryeministrin e Kosovës Albin Kurti se ka bërë që në fillim që ky proces të dështojë. Por çfarë ndodh realisht atje? Pikërisht për këtë do të lidhemi më njëherë dhe do ta diskutojmë me Izmir Zeqirin, është kryetari i Zubin Potokut. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot, zot Izmir. Më dëgjoni? Përshëndetje. Unë ju dëgjoj tani, unë ju dëgjoj tani. Zot Izmir? Po, unë dëgjoj. Okej. Atëherë, ajo që po diskutojmë në fakt është, pse tërhiqet lista serbe, nuk merr pjesë në këtë votim apo referendum për shkarkimin e kryetarëve shqiptar, kur në fakt kjo është ajo që kanë kërkuar në veri, apo jo? Kjo është edhe një kalkulim, themi, ose një fiskultur e kësaj liste të ndikuar në Serbia, duke parë dështimet e veta në raport me qytetarët e vetë, kjo çfarë ka ju ka bo, tani kjo e merë një qëndrim pas kësaj iniciatives, do të që është bo pas udhëzimit administrativ, për t'ju hapur hapësirë qytetarëve që dalin të votojnë të lirë për shkarkimin apo mos shkarkimin e kryetarëve në komunat veriore. Lista serbska ka humbur kredibilitetin e saj të vetë qytetarët e vetë dhe përpiqet të nxjerrë si të them ashtu pak fytyrë në raport me qytetarët serb për shkak të neglizhencës së tyre që i kanë bërë vetë qytetarëve të vetë deri më tani. E kuptoj. Zoti Izmir, lista e votuesve në veri të Kosovës, nëse unë e kam gabim, më korrigjoni ju, është diku 42.000 që është mund të shkojë deri në 45.000 votues, apo jo? Në total, në pjesën 94 komunat veriore. Sipas statistikave të Këshillit Qendror Zgjedhor, është çaja ekziston në 4 komunat veriore. E kuptoj. Çështja është, duke që ka kleçka ndoshta që ndron pikërisht këtu. Nga këta ose nga kjo listë e numrit të votuesve që supozohet që do të ishin ata që do të dalin në këtë referendum apo votim. Sa prej tyre janë rezident në 4 komunat veriore? Nga ky numër e themi i nga 42 deri në 45.000. Unë më tepër do të flisja specifikisht për komunën e Zubin Potokut. Dakor, dakor. Në qofse në 6.800 janë në listat zgjedhore, banorë rezident nuk janë as 3.000, dikun rreth 3.000, 4.000, ma shumë s'mund rrin. E kuptoj. A është kjo ndoshta arsyeja pse tërhiqet lista serbe, sepse si pas udhëzimit të miratuar nga qeveria e Kosovës, rezultati i votimit do t'jeti vlefshëm sigurisht nëse është 50%, nëse dalin 50% e numrit të votuesve plus një, dhe nëse votojnë për shkarkimin e kryetarëve shqiptar, 50% e listës e votuesve plus një. Më korrigjoni ju gjithmonë nëse e kam gabim. Lista serbska ka po pamundësinë e saj edhe për të grumbulluar votuesit, themi, të ndikojë te votuesit serb të shumica, themi, te 50%, por edhe kjo zgjedhjeve të mahershme, kjo është mësuar që zgjedhjet të bëhen pa asnjë monitorim, me ekipe, themi, ashtu të orkestruara që shka dasht aja për të votuar një njeri për 10 apo 100 persona, mo nuk është një qashtje tillë as në përqendrat e votimit, kur ketë një kontrol ose komisioner të gjitha partive prezent. Dhe në këso forme nuk i shko për shtati lista serbska, sepse këto mo, do më thonë, ruhet vota e se cilë qytetar. Kjo është mësuet të votoj një njeri me grupet e tyne të votojnë ashtu me ato parëgullësi që i ka pas gjithë, dhe tani për tani kjo e ka po këtë pamundësin e lëvizjes e saj, temi kështu, ose ideve të saj për shkakt kontrolit që është që mund bëhat, për shkakt dhe mos përgjigjes
si qytetarve dhe kjo merr vendime gjoja për të arsytuar para qytetarve temi sërb se une edhe pse s'dul rezultati me arsytua me ato se unë kam po thirje pa ja ke për mos të donë në votime. E kuptoj. Zoti Izmir, ju e thatë që dikun nga më shumë se sa 6.000 banorë sa ka Zubin Potoku, ku ju vazhdoni t'jeni kryetar komune, më pak se 3.000 janë aty banorë rezident. Kjo i bie që si pas gjithmonë uzimit të qeverisë, që rezultatet të jenë valide, qoftë për pjesëmarrjen, qoftë për rezultatin e tyre, po se jo, për shkarkimin e kryetarve shqiptarë, do duhej që nga 6.000 ca sa janë dhe janë në lista zgjedhore me të drejtë vote, do duhej që të gjitha ata 3.000 banorë sa janë rezident aktualisht në Zubin Potok, me burra, me gra, me fëmijë, të shkoni në kutit e votimit, në mënyrë që ky rezultat të ishte i vlefshëm. Po e ri përsërisë, sepse duket si një ekuacion që e ka të parashikuar apo paravlerësuar fundin, apo jo? Jo, nuk është të skjaruemi. Po. Në listat e votuesve, në listat e votuesve, votimit, bojnë pjesë edhe ata personat të cilët momentalisht nuk jetojnë këtu, por jetojnë në Serbi ose në Shqipëri. Exakt, exakt. Mirë po, e drejta e votës tina është për të ardhë votuar në vendin ku ka fletë votimin dhe këtu është aja situata. Kemi në listat votuzve njerës që momentalisht nuk jenë duke banuar këtu, por është duke banu dikun tjetër dhe e vetëntuat në listat e zgjedhore. E kuptoj. Në listën zgjedhore për Zubin Potoku, nuk po flasim për tre komunat e tjera në veri. Ju e dini për afërsisht, sa është numri i shqiptarve dhe sa përqind është në total në numrin e popullsisë atje, të komunës? Numri i shqiptarve në përqindje etnike vjen diku 11-12% aktual që është në bazë statistikave zgjedhore. Mirë po, rreth në lista zgjedhore duket jenë në numrin e shqiptarë duket jenë dikun rreth 700, kurse rezident mund t'jenë dikun 600 ose 500 që jënë rezident duke banuar këtu. Kemi edhe ne nga qytetarët shqiptarë që jetojnë dhe banojnë në Perëndim dhe në ekzistojnë në listat zgjedhore, do të në këtu në zyrat e administratës në përkomuna. Mirë po, të drejtë vuhet e kanë në qofë se është prezent këtu dhe ose eventualisht vjen gjatë ditës e majtjes e zgjedhore, ata ka të drejtë vuhet e përdo më tonë se cili. Por gjendja është qësuj, kemi edhe ne që punojnë dhe banojnë jashta vendlindjes, do tëtë mirë por në lista zgjedhore e eksista. E kuptoj. Zoti Izmir, në komunën tuaj, ju me siguri që keni komunikim edhe me komunitetin serb atje që përbën shumicën gjithsesi, keni komunikim me partit politike, përfaqësuesit e partive politike të tyre? Po, unë kam këshilltar, kam në administratë, tani mos i vjetë kam arritur të emroj edhe drejtura nga pona e shumicës serbe dhe kam komunikim një shtrirje të gjërë komunikimi me qytetarët serb. Shumic që janë këtu, me qenë se gjitha informacionit, juve e dine, jam kam të reguar dhe ma përpara. Besimi im ka qenë që nuk do të qfar do forme referendumit të matë, në bas të asaj, që fare une mu e ndij për qytetarve shumic të të sërbe, do tëtë nuk mundet me pas sukses, sepse për momentin jam që shme thonë si një kryetar i pranushum për pjesën e ma dhe mund temi këtu edhe të shumicës sërbe jam që është me thonë raportet barat komunikujmë dhe i qajmë dertet janë të lirë në një form sërbet janë befasuar për të mirë të më thonë me angazhimin tim edhe kabinetit tim në raport me qytetarit. E kuptoj. Në fakt, ajo që është diskutuar dhe vazhdojnë të diskutohet në veri dhe ne e nisëm në fakt edhe sot me këtë është a do të kishte ndikim, që fardoj që ndodhte atje në këto vendime, a do të kishte ndikim të klista serbe. Aqë më të e për pas Banjskës, Radoj Qicit. Në fakt, a kam betur lista serbe, partia më e madhe serbe në Kosovë, nga ju që shini juve?
Nga ajo çfarë e shoh unë, besoj që nuk ka mbetur. Ani pse lista serbska e mbështet edhe Serbia edhe mekanizmi i sigurisë e gjitha i Serbisë edhe financat aktere që kanë edhe janë akoma në listën serbska apo edhe ato grupet kriminale Serbia i ka mbështetur dhe i mbështet akoma fuqishëm edhe me financa edhe me propagandë me gjitha me gjithë mekanizmin. Është një faktor indikativ, mund të thëmë, të qytetarët sërbë në Kosovë, mirë po e ka humbur, pikpamjet e mija jam, e ka humbur kredibilitetin dhe besueshmërin të vetë qytetarët sërbë, sepse i ka kështrajtuar grupet kriminale të Radojqiqit, që kryesisht janë udhëhequr politikisht pe lista sërbska, se dhe akoma mund të udhëhecen në qëfëse kanë hapsirë, do të thëtë i kanë kështrajtuar, i kanë gënyur qytetarët, nuk është marrë me interesin qytetarë, mirë po është marrë vetëm për ta përdurë, si shme thonë, si viktim, duke viktimizuar për ta rritur, si shme thonë, këto interesat e Serbisë në një aspekt në arirën ndërkombëtare. Kështu që një pjesë e madhe qytetarëve, si kur ndihin pak më të lirë nga gjekja e asoj të lashe që e ka dominu, si dhe mos ato grupet kriminale, por natyrisht edhe tash të akteret e lista sërbska kanë humbë një kredibilitetin të vetë qytetare. E kuptoj. Zotë Izmir, edhe një pyetje të fundit. Qëfar mendoni se do të ndodhë më 21 prill dhe pas 21 prillit? Une besoj që 21 prillit do të të komisioni zgjedhur edhe qëndrur, po edhe neve ekipet të nën që jënë në për komuna, do t'i hapin vend votimet, kanë të drejt do të votojnë të lirë, se cili qytetar do t'jen të hapura, do t'jet një dit, do t'ket një karakter zgjedhur, të jemi ashtu, dhe rezultat kjo nuk do t'ket saj përket shkarkimit kryetarëve, përgjigja do t'jet e vogël apo fare hiq, dhe do të vazhdojnë, do të vazhdojnë kutjet me punët përdiqme, si që se që jemi në përpunuar. Pra nuk do të arrihet përqindja e daljes në zgjedhje, ajo që duhet si pas ullëzimit, apo jo? Nëse e kuptova drejt. Po, unë kam qenë pe fillimit skeptik, po tash duket do të të dhe një, që shme thonë një argument, maj malë se nuk do të ketë kur farë suksesi dhe nuk do të ketë përgjigje qytetare për të dalu në këtë fërë në zgjedhje. Ne kuptoj, po situata në veri do të vazhdoj të mbetet kështu, apo do të ketë përpjekje për ta sjell në binar normal, për ta qetësuar përfundimisht? Po, unë mendoj, këto mund të tregojnë edhe vetë shumica qytetare sërbe, do të tëtë se gjendja është diri dikun, jo diri dikun, po shumë normale, është një qetësi, do të tëtë edhe nuk ka, qka këta kanë përjetu para këtë, ty në kur vetë lista sërbska ka qenë në për udheqe, në për këto komuna, ta kanë qenë të vjedhë, ka pas grupe kriminale që kanë vjedhë, kanë kontrabandu madhra të ndryshme, duke bashkëpunuar me ekipet të ndryshme sërbë e shqiptarë, duke kaleruar kryesisht për kontrabandë, po edhe ajni, aja mon nuk eksiston, të tëtë jënë të lirë dhe që një vit e tepër nuk eksiston, ajni në qytetarët jënë të lirë, jënë të lirë të tëtë me mojtë për para, ose ju ka vidhë diçka nga pasuria, ljotë dhe në kutatjun që kanë mojtë për njerët, tani për tani mo nuk eksiston aja njerë për njerë, edhe ndijen të knosur me këtë regull që me thonë që duhet i falimderuen edhe natyrisht janë për falimderim organet e sigurisë që janë policia, të tëtë dhe kjo nuk përduhet mo, janë të knosur që të thonë me thonë, mirë po të saj përket edhe administrimit. Ato është pare jënë mundësi, po jënë shuhin, të i risa nuk kam pas mundësi, do tëtë ata të shuhin, qëfar ka kapacitet e shka ka administrata për t'ju afruar, tash ata po i prekun këtu, do tëtë jënë të lirë, se cilë qytetarë që ofë maj vogli ose maj tjeshti, por jemi të papër për tërë, i të du dhe me për të dërdu me shfar në buje shkon po. Kështu që është një situatë, që ata e preferujnë, si të shuhin, si e pëlqyër dhe e pranushme për momentin. E kuptoj. Dhe do të vazhdoj të përmirësu kjo situatë, unë besoj që do të vazhdoj në përmirësimet.
E kuptoj, zotë Izmir, do të shohim se çfarë do të ndodhë më 21 prill dhe pas 21 prillit të shohim në teren se si do të jenë gjërat. Unë ju falenderoj shumë që ishit me ne sot. Falenderit shumë. Faleminderit pashtu për interesimin ju. Faleminderit shumë. Miqtë e mi, isha me Izmir Zeqirin, është kryetari i Zubin Potokut, kryetari shqiptari i Zubin Potokut, dhe folëm në fakt edhe do të vazhdojmë të flasim për 21 prillin, kur pritet do duhet që të mbahet një lloj referendumi për shkarkimin apo jo të kryetarve shqiptar në veri të Kosovës në të katër komunat veriore. Në fakt, lista serbe, siç edhe e thamë përsëritëm disa herë, ka deklaruar tashmë se nuk do të marrin pjesë në këtë proces votimi. Dhe në fakt, sot, Komisioni i Zgjedhjeve në Kosovë ka konfirmuar se përfaqësuesit e listës serbe zyrtarisht kanë dorëzuar dorëheqjet e tyre nga komisionet zonale të votimit në katër komisionet zonale të votimit që i përputhen në fakt me katër komunat në veri të Kosovës. Në fakt, deklarimi dhe thirrja e listës serbe për të mos marrë pjesë në këtë proces votimi më 21 prill nuk ka kaluar pa deklarata, komente dhe përgjigje nga shtetet më të rëndësishme perëndimore. Shtetet e Bashkuara kanë reaguar pikërisht në lidhje me këtë, duke theksuar se, siç kanë thënë vazhdimisht ambasadori amerikan Huvenier dhe zyrtarë të tjerë të lartë të qeverisë amerikane, ne besojmë se është e rëndësishme që qytetarët e Kosovës të kenë mundësi për të ushtruar të drejtën e tyre për të tërhequr zyrtarët e zgjedhur në përputhje me kornizën ligjore të Kosovës nëse ata vendosin që ta bëjnë këtë. Ambasada amerikane ka theksuar se ata vlerësojnë përpjekjet për të lejuar të gjithë qytetarët që të marrin pjesë në votimin e 21 prillit. Ka reaguar gjithashtu edhe ambasadori Gjerman, Jorn Rode, pikërisht për të njëjtën çështje, por ka qenë më i ndoshta edhe pak më i ashpër reagimi i ambasadorit Gjerman edhe më i drejtë për drejtë. Ai ka thënë se është jashtëzakonisht për të ardhur keq dhe më duhet të them shqetësuese që lista serbe ka vendosur sërish që të mos marrë pjesë në votim. Është një rast i qartë këtu që qytetarëve në veri përsëri ju është bërë presion që të mos marrin pjesë në proceset demokratike. Ai ka thënë se politika e listës serbe në këta muaj mund të përshkruhet me dy fjalë: bojkot dhe dorëheqje. Ka thënë gjithashtu se ky është edhe një tjetër autogol nga lista serbe. Ndërkohë, në Beograd, diskutohet gjerësisht, është pjesë e medjave, por jo vetëm, është një vizitë shumë e rëndësishme e presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, në Paris, në Palatin Elize, ku edhe është takuar me presidentin francez Emmanuel Macron. Dy tema të rëndësishme, njëra që ka të bëjë me blerjen e avionëve luftarak Rafale, avionët francez, dhe tjetra sigurisht që ka të bëjë me Kosovën. Është konfirmuar qoftë në Beograd, qoftë edhe në Paris, se Kosova është një temë shumë e rëndësishme e diskutimeve që do të bëhen midis Vučić dhe Macron, ashtu në fakt si edhe blerja e Rafaleve, avionëve luftarak francez. Dhe është thënë se Franca dhe Serbia nuk janë thjesht të lidhura nga e shkuara heroike, po sipas Vučić, ato po ecin së bashku drejt të ardhmes dhe fitoreve të reja. Pritet që të ketë sonte edhe një darg zyrtare dhe biseda private midis Vučić dhe Macron. Do të, si të në fakt, si pas asaj që është dhënë dhe është informuar deri tani, kreu i Elizes do të konfirmoj angazhimin për integrimin evropian të Serbisë dhe për të punuar më tej për normalizimin e marrëdhënieve midis Prishtinës dhe Beogradit. Ndërkohë në Maqedoninë e Veriut vazhdon fushata zgjedhore, ka folur përveç të tjerash edhe Bujar Osmani, kandidati i Bashkimit Demokratik për Integrim, por jo vetëm, është tashmë kandidati i Frontit Evropian, në të cilin përfshihen edhe partit bosnjake, turke dhe rome, dhe ka folur në fakt për ndikimin rus në Maqedoninë e Veriut, madje ka thënë se njëri prej kandidatëve për president është në ndikimin e Rusisë. Ai ka theksuar gjithashtu
se në Maqedoninë e Veriut nuk do të mund të formohet qeveria e re pas zgjedhjeve parlamentare të 8 majit pa një marrëveshje për votimin e ndryshimeve kushtetuese. Ka thënë gjithashtu se kërcënimet ruse mund të kenë pasoja mbi marrëdhëniet ndëretnike që sipas tij janë shtylla e stabilitetit dhe e sigurisë në Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë ne kemi filluar të flasim në fakt për të dhënat që janë nxjerrë nga Eurostat për çështje të ndryshme dhe janë vërtet interesante. Një pjesë e tyre kanë të bëjnë me standardin e jetesës, si jetohet në vendet e Bashkimit Evropian, cilat prej tyre kanë standard më të lartë jetese dhe cilat prej tyre kanë standard më të ulët jetese. Dhe në fakt, në vendet e Ballkanit është pikërisht Bullgaria dhe Greqia që kanë standardin më të ulët të jetesës nga i gjithë Bashkimi Evropian. Ndjeki materialin në vazhdim. Qytetarët në Bullgari dhe Greqi bëjnë një jetë më modeste sa i përket vendeve të Bashkimit Evropian, ndërsa situata është më ndryshe në Ballkanin Perëndimor. Pas 10 vitesh grekët më në fund kaluan krizën e rëndë financiare dhe Agjencitë Botërore të Vlerësimit hoqën detyrimet e qeverisë greke nga njollat e investimeve të këqija. Greqia regjistroi një rritje ekonomike mbi 2% në vitin e dytë, tashmë megjithëse popullsia greke ende nuk jeton në kushtet e duhura sipas të dhënave zyrtare statistikore të Eurostat. Vetëm bulgarët bëjnë jetë më modeste se grekët në Bashkimin Evropian sepse fuqia blerësa e tyre mezi arrin 60% të mesatares në Union dhe sipas zgjedhjeve të fundit të zyrës së statistikave të BE-s, fuqia blerësa dhe produkti bruto për banor në Ballkanin Perëndimor është edhe më e dobët rreth 50% e mesatares së Unionit. Rimëkëmbja e ekonomisë greke u bë në kurrizin e popullit, por qeveria e qendrës së djathtë të kryeministrit Kyriakos Mitsotakis flet për rezultatet shkëlqyera ekonomike dhe parashikon se së shpejti inflacioni do të bjerë dhe standardet e jetesës do të fillojnë të rriten. Gjithsesi, këtë vit qeveria greke rriti pagën minimale nga 780 euro bruto në 830 euro, por popullësia e ndëvuar nga kostot e larta të jetesës dhe sipas të dhënave nga Banka Qendrore e Greqisë, 27% e grekëve ende jetojnë në kufirin e varfërisë. Qytetarët më të pasur janë në Luksemburg dhe Irlandë, 140% dhe 112% mbi mesatarën e BE-s të ndjekur nga holandezët, danezët dhe austriakët. Francezët bëjnë një jetë mesatare, kurse pas grekëve dhe bullgarëve vinë lituanezët, slovakët dhe kroatët. Dhe në fund lajme të mira që vinë nga Bashkimi Evropian, sigurisht për rrugën drejt antarësimit në blokun kaq të rëndësishëm dhe aty ku duam që të futemi, të bëhemi antarë. Dhe në fakt ka folur komisioneri për zgjerim Oliver Varhelyi dhe ka thënë se Komisioni i Ardhshëm Evropian duhet të mirëpres antarët e rinj të Bashkimit Evropian. Malizi tashmë ka arritur në fazën përfundimtare që nënkupton mbylljen e kapitujve. Qeveria e re vendit po përmbush detyrimet e saj. Pritet që për Shqiprin të hapet grupi i pari kapitujve të negociatave. Sa i përket Serbis, negociatat për antarësim duhet të vazhdojnë, ka thënë Oliver Varhelyi. Dhe ky është edhe informacioni i fundit për sot, ne do të shihemi përsëri bashkë nesër, deri atëherë vazhdoni të qëndroni me ABC News, bashkë miropafshim.